Çështja e dinarit kërcënon të nxisë ripërtëritjen e konfliktit në pjesën veriore të Kosovës, posaçërisht pas zgjerimit të vargut të çështjeve të pasqyrura midis dy vendeve. Kështu shkruan rrjeti francez i lajmeve Radio France International në një artikull mbi rrjedhën e tensionuar midis dy fqinjve armiqësor që asesi nuk po dalin nga situata parakonfliktuale. Kosova është në praktikë një krizë të re me qeverinë që ndalon përdorimin e parave serbe, pavarësisht se vendet perëndimore kanë paralajmëruar se kjo mund të nxisë një stuhi zjarri. Kjo lëvizje e fundit kërcënon të ndez serinë e gjatë të konflikteve me pakicën serbe të Kosovës, theksoi RFI në artikullin e titulluar Ndalimi dinarit serb rrezikon krizë të re në Kosovë. Në një editorial të rjetit evropian të lajmeve Euronews paralajmërohet se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për operacionet me para të gatshme, ku specifikohet se valuta e vetme që lejohet për pagesa transaksione është euro dhe rrjedhimisht përjashtohet dinari serb në Kosovë, mund të shtojë shtresa të reja tensioni në një ambient të njohur. Kosova duket se rrezikon një val të re të tensioneve etnike me vendimin për të tërhequr dinarin serb nga sistemi monetar. Ndalimi i transaksioneve në dinar mund të përjashtojë në mënyrë efektive pakicën lokale serbe, të cilët përdorin gjerësisht dinarin nga sistemi financiar në Kosovë, dhe kjo mund të sjellë një krizë të re me Serbinë, shkruan Euronews.com. Në raportimin e medias së njohur për këtë çështje, thuhet ndër të tjera edhe se Serbia zgjodhi pikërisht këtë moment për të shqyrtuar rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Qeveria e Serbisë e sheh Kosovën si një provokim dhe analistët thonë se pothuajse me siguri do të dëmtojë përpjekjet e vazhdueshme për të qetësuar tensionet midis Beogradit dhe Prishtinës, thuhet në artikullin e Euronews në forum paralajmërimi të titulluar Të gjitha bastet janë të vlefshme, derisa Kosova dhe Serbia përballen me një krizë valutore. Dy ndër gazetat kryesore në Britaninë e Madhe, Financial Times dhe The Telegraph, kanë shkruar gjithashtu për rregulloren e ndryshuar të Bankës Qendrore të Kosovës, duke i kushtuar vëmendje të veçantë kërkesës së Quintit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës, Britanisë së Madhe dhe Italisë, që qeveria e Kosovës ta pezulloj zbatimin e rregulloresë. Kosova po sfidon lutjet e perëndimit që ta shtyjë vendimin për ndalimin e monedhës së Serbisë për transaksione me barat gatshme në territorin e saj. Një propozim që ka shkaktuar tensione të reja midis dy vendeve, pas dekadash paqëndrueshmërie në rajon, shkruan Financial Times. Kosova ndaloi përdorimin e monedhës serbe, duke kërcënuar të shkaktojë një krizë të re në rajon, ka shkruar nga ana tjetër The Telegraph. Diplomatët perëndimor kanë paralajmëruar se këmbgulja e qeverisë kosovare që serbët etnik të miratojnë euron mund të çojë në një ripërtëritje të përplasjeve. Mosmarrveshja rreth dinarit rrezikon të zhysë kombin ballkanik përsëri në trazira, thekson media britanike. Teksa tereni i kërkimit të madh për përgjigjet dhe formulën e zgjidhjes pritet të vazhdojë, mbetet për tu parë nëse lista e skenarëve të dhunës që mund të rezultojë për shkak të çështjes së dinarit dhe tensioneve ekzistuese midis Kosovës dhe Serbisë apo nën produkteve dhe pasioneve të tjera do zgjerohet apo serbët lokal do të adaptohen me euron.